E Glacino rrëfen të pathënat e fitore së saj në Big Brother VIP Albania 3. Vendoste të them të vërtetën edhe pse dhëm. Edhe pse ka kaluar muaj nga fitoria e Egla Cenos, ka ende nga ata që nuk bien dakord për këtë çmim që ka marrë aktoria. Egla ka vendosur të jap fund këtyre zërave duke thënë të vërtetën që fshihet pas fitores së saj me anë të një postimi në Insta Story. Banorja ka thënë se ka fituar edicionin e tretë për shkak të lidhjes familjare që ka me drejtuesit e Top Channel. Vendose të them të vërtetën edhe pse dhëm. Me vërteta është. Të themi të vërtetën pse ti ke fituar Bigun, sepse kam pasur disa komente tuaj që kanë zbuluar të vërtetën që nuk do të fshihem më, por po e konfirmojmë. Unë fitova Big Brother sepse Ledion Liqo prezentuesi është djali i burrit të tezës së xhaxhait të hallës së tezës së babait nga ana e nënës, kurse Lori me Sarën janë shumë të rëndësishme, janë gocat e xhaxhait të tezës së nënës, kështu që nuk ka si si mos ta fitoja unë Bigun, ka thënë ajo. Ndër të tjera shtoi: po them këtë gjë sepse dua të më kushtoj shumë, sepse mund t'i tregoj sekretet e Bigut dhe mund të them se ju tashmë zbuluat këtë të vërtetë para meje.